Temperaturat po rriten, por mos e lini trupin të vuaj nga dehidrimi. Ja 5 këshilla që duhet i dini për të qëndruar të freskët dhe të shëndetshëm këtë verë. Pini ujë rregullisht, jo vetëm kur ndjeni etje. Pini më herët, 2 deri në 2,5 litra në ditë janë minimumi. Shtoni fruta dhe perime me përmbajtje të lartë ujë. Shalqiri, kastraveci, portokalli janë më shumë se ushqim. Janë hidratim natyral për trupin tuaj. Gjithashtu, duhet të shmangni kafen dhe alkoholin. Ato ju dehidratojnë, më shpejt se sa mendoni. Pas çdo filxhani të kafes ose alkoholit, duhet të bëni kompenzimin me ujë. Duhet të konsumoni po ashtu elektrolite, sidomos nëse djersitni shumë. Uji kokosit apo një pije sportive e lehtë mund të bëjë diferencën. Pushoni në hije, mos i sfidoni diellin, ndërprerjet e shkurtra janë shpëtim për trupin tuaj. Mbani mend, hidratimi nuk është luks, është nevojë. Kujdesuni për veten, pini, hani dhe freskohuni siç duhet këtë verë.